Ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj është paraqitur si çdo të premte në SPAK për zbatimin e masës së sigurisë detyrim paraqitje të saktuar nga gjykata e posaçme për koncesionin e sterilizimit. Për këtë hetim, Beqaj kërkoi nga gjykata që t'i vënë në dispozicion raportin e KLSH-s, i cili është marrë për bazë sa i përket pretendimeve për shkeljet që ka kryer ish-ministri. Ka 4 javë që kemi kërkuar veç të tjera, të gjithë raportet e KLSH-s, mbi cilat është ndërtuar pretendimi i shkeljeve ndryshme dhe akoma nuk janë vënë në dispozicion. Beqaj foli edhe për kontrollet që janë bërë në banesën e tij në kuadër të hetimit pasuror për lidhje me kompanitë farmaceutike Delta Pharma, paralelisht edhe për abuzime në SASPAK, drejtoria e fondeve të huaja që drejtonte Beqaj. Ne kam pronuar që në momentin që ka ndodhur ajo, qof kontrolli banesës, qof sekuestrimi atyre sendeve që janë marrë. Ish-ministri tha se me sendeve që janë sekuestruar ka kërkuar që t'i rikthejnë laptopin. Kam kërkuar që të nesërmen që të paktën laptopin ku kam të gjithë materialet e sterilizimit të majapin, sa më shpejt që të mund të vazhdoj komunikimin me SPAK për çështjen e sterilizimit. Beqaj nuk mohoi asnjëjen me Ermal Kurtulajn, koordinatori i projektit EUSER, që menaxhohej nga SASPAK. Ermal Kurtulajn e njoh prej më shumë se 15 vjet, që nga maji 2022-shit ka punuar jo në SASPAK, por në një projekt që ndiqej edhe nga SASPAK. Lokali zona nga shkurti i 2020-s nuk ka asnjë lidhje financiare ekonomike me familjen time. Bashortja ime është larguar në shkurt të 2020, pra para 4 vitesh, dhe nga gjithë puna që ka bërë investimi në zona, ka marrë mbrapsh 1.5 milion lekë vjet.